Përshëndetje në zënës të klasës së 8. Tema që do të trajtojmë sot në gjeografi është pozita gjeografike dhe kushtet natyrore të Afrikës së Veriut dhe Azisë së Jug Perëndimore. Rezultatet e të nxënit të temës mësimore. Në fund të orës mësimore, nxënësi interpreton mendimin e hartës pozitën gjeografike të Afrikës Veriore dhe Azisë së Jug Perëndimore dhe rolin e saj në marrëdhënie me rajonet e tjera. Identifikon dhe interpreton në hartë veçorit fiziko-geografike të Afrikës Veriore dhe Azisë Jug Perëndimore. Fjalët kyçe, pozitë geografike, kushte natyrore. Rajoni Afrikës Veriore dhe Azisë Jug Perëndimore është një hapësirë madhe që shtrihet nga brigjet e Atlantikut në Perëndim deri në malet e Afganistanit në lindje. Afrika Veriore dhe Azia Jug Perëndimore ndahen midis tyre nga çarja mes pakës tektonike afrikane dhe asaj arabe, të cilat i largohen njëra tjetrës. Mbi këtë çarje tektonike të krijuar rreth 12 milion vjet më parë, shtrihet deti i kuq. Rajoni ka dalje në disa dete, si deti Meste, deti Zi, deti Kaspik, deti Arabik, deti i kuq dhe nga ujrat e gjirit Persik. Në këtë rajon gjenden rrugë tetare me rëndësi strategjike, si ngushtica e Bosforit, kanali i Suezit, ngushtica e Hormuzit, nëpërmjet të cilave kryhet transporti udhëtarëve dhe i mallrave drejt vendeve të ndryshme të botës. Brenda hapësirës së këtij nën rajoni dallohen disa nën rajone, të cilat janë Egjipti dhe rrjedha poshtme e Nilit, që përfaqësohet nga Egjipti dhe Sudani. Magrebi, i cili përfshin Algjerin, Tunizin, Marokun dhe Libin. Lindja e mesme, e cila përfshin Izraelin, Jordanin, Libin, Sirin dhe Irakun. Nga dishulli arabik, që përbëhet nga Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe, Kuvajti, Bahreini, Katari, Omani dhe Jemeni. Si dhe shtetet perandori, ku bëjnë pjesë Turqia dhe Irani. Për sa i përket kushteve natyrore të këtij rajoni. Format kryesore të relievit të këtij rajoni janë shkretëtirat, rafshnaltat, malet dhe luginat. Pjesën më të madhe të sipërfaqes së Amerikës Veriore e zë shkretëtira e Saharas, gati 1/3 e kontinentit afrikan dhe është shkretëtira më e madhe në botë. Saharaja shtrihet në gjërësi tropikale nga varg malet Atlas në veri perëndim deri në detin e kuq në lindje. Shtrirja vargmaleve Atlas, 4167 meter, përgjatë bregdetit përbën një barrierë natyrore për masat ajrore të lagështa që vijnë nga Atlantiku. Në Azinë Jug Perëndimore, relievi është i thyer për shkak të lëvizjes së pllakave tektonike. Pjesa verilindore dhe ajo lindore e Azisë Jug Perëndimore përbëhet kryesisht nga rafshnalta, si ajo e Anadolit, e Iranit, të cilat rrethohen nga malet e thepisura, Taurusu, Pontik, Elbruz, Zagros, e të tjerë. Pjesën jugore të Azisë Jug Perëndimore e zën kryesisht shkretëtira e Siris dhe ajo arabike. Për shkak të gjerësisë gjeografike dhe të tipareve të relievit, pjesa më e madhe e rajonit ka klim të nxehtë të thatë. Lagështia e ajrit rritet nga zonat e ulta drejt zonave malore. Zonat bregdetare të mesdheut kanë klim mesdhetare, ndërsa në rafshnalta dallohet tipare të klimës së stepave. Në hapësirat shkretëtinore, temperaturat janë të larta dhe mungojnë reshjet. Në këtë rajon kalon rrjeta e mesme dhe poshtme e Nilit, i cili është lumi më i gjatë në botë, 6693 km. Buron nga lartësitë e Afrikës juglindore dhe gjatë rrugëtimit të tij përmes zonave kryesisht shkretëtinore blet disa deg lumore si Nili Albert, Nili Blu, Nili Victoria, Nili Bardh e të tjerë. Një sër ujvarash e moçalesh që derdhen në detin Meste. Lumenjtë e Ufrat dhe Tigër burojnë nga malet e Turqisë, rrjedhin drejt jug lindjes
dhe derdhe në gjirin Persik. Nga lartësit e maleve të Libanit, buron lumi Jordan, një lumi vogël i cili derdhet në detin e vdekur. Bota e gjallë këtij rajoni është e larmishme pasi përfshin florën dhe faunën toksore të mesteut, të shkretëtirave, të malësive, të deltës së Nilit dhe botën nënujore të dy oqeaneve, oqeanit Atlantik dhe Indian. Llojet kryesore të botës së gjallë që ndeshen në këtë rajon janë shkurret mesetare, palmat, kaktuset. Përsa i përket faunës, përfaqësohet nga ujku, ariu, krokodili, deveja, balena, delfini e të tjerë. Në detyrë shtëpie do të hulumtoni dhe do të përgatisni një detyrë tematike për veçoritë e relievit dhe botës së gjallë të këtij rajoni. Duke uruar suksese, faleminderit.